I nderuar kryeministri i Republikës së Shqipërisë, zotri Edi Rama, të nderuara ministre dhe ministra dhe kabinetet qeveritare të dy vendeve tona. Mirë se vini në këtë mbledhje të 8 të përbashkët, e cila kësaj radhe po mbahet në Prishtinë. Në mbledhjen e kaluar patëm thënë se jemi popull optimist dhe se gjithnjë jemi një. Tani më, duke kaluar nga njëra mbledhje të tjetra, besoj se duhet ta kthejmë optimizmin në entuziazëm. Entuziazmi në rastin ton është optimizmi bashkërënduar mes kapaciteteve njerëzore dhe dinamikave ekzekutive. Entuziazmi është po ashtu organizim më i mirë i mundshëm mes imagjinatës dhe racionalitetit. Sfidat sot, siç e dimë të gjithë, janë të shumta dhe situata politike botërore duket shumë e rënduar, por në të njëjtën kohë ne mund ta lexojmë këtë gjendje edhe më mirë, edhe më qartë. Kur problemet shfaqen më haptas, kur orientimet gjeopolitike shfaqen më hapur, jo vetëm në burimet e tyre historike dhe ideologjike, përcaktimi ynë është më i thjeshtë. Besoj se parimi dhe strategjia jonë njësohen kur situata e madhe gjendet e detyruar të deklaroj rrështimin e vetë. Prandaj, dhe këto mbledhje qeverish tingëllojnë më të vërteta e më efektive se kur më parë. Para pak ditëve festuam çlirimin e Kosovës, përkujtoj këtu dëshmorët dhe luftëtarët e ardhur nga Republika e Shqipërisë, si dhe mbështetjen e solidaritetin e papar të vëllëzërve motrave tona për refugjatët shqiptar nga dëbimi masiv e spastrimi etnik që po bëhej ndaj tyre. Sot bashkëpunimi ndërmjet dy shteteve tona në kohën e paqes duhet ta rindezë atë entuziazëm që pati në kohën e luftës për çlirim. Me këtë rast më vjen mirë të theksoj se ky bashkëpunim nuk ka qenë asnjëherë më i gjerë e më intenziv, sa në fushën e përdorimit të burimeve njerëzore, aq edhe të atyre natyrore. Sepse megjithse për një kohë ka pasur kufi ndarës të imponuar politikisht, natyra nuk ka ditur asgjë për ta kur i ka shpërndar burimet e saj zhvillimore në këtë rajon. Ndërkaq me kotësimin e ti progresiv, ai kufi duhet na shërbejë si matësi i emancipimit ton ekzekutiv. Me kotësimin e tij si artific përbashkohet karakteri ynë kombëtar me zotrimin e përbashkët të natyrës. Marrëdhënia ndërmjet dy vendeve tona janë dëshmi se kur nuk ekzistojnë probleme të pazgjidhura politike, suksesi i marrëdhënieve në gjitha fushat e tjera është i garantuar. Është gjithashtu dëshmi se bashkëpunimi, integrimi dhe zhvillimi qëndrueshëm në gjithë rajonin sigurohet duke i zgjidhur problemet politike në fillim e jo në fund. Lënia për fund dhe mbajtja pezull e zgjidhjes së problemeve esencial politik mban pezull mosbesimin e ndërsjellë social. Këtu më pëlqen të kujtoj argumentin bindës të socioekonomistit të famshëm izraelito-amerikan Amitai Etzioni se besimi social luan rol të madh për suksesin ekonomik dhe se në fund fundit aty ku ndërbesimi social është më i madh, edhe kostoja e përgjithshme e transakcioneve ekonomike ndërmjet palëve është gjithnjëherë më e ulët. Bashkëpunimin dhe integrimin brenda kombit dhe ndërmjet dy shteteve tona e ka lehtësuar fakti se veçsa po e zbatojmë në rastin ton parimet dhe praktika tashmë të njohura të Bashkimit Evropian, përdresa dhe antarësimin Bashkimin Evropian mbetet synimi ynë i përhershëm dhe drejtues i politikave tona. Kjo mbledhje tetë dy qeverive tona vetëm 6 muaj dhe 8 marrëveshje ndërmjet institucioneve. Jam i kënaqur të njoftoj se brenda këtyre 6 muajve janë realizuar dhe janë në zbatim të gjitha ato marrëveshje, përveç njerës që pritet të hyjë në veprim së shpejti. Me to është lehtësuar jeta e qytetarëve në fusha të ndryshme, ndër të cilat mund të përmendin lehtësimin e marrjes së leje qëndrimit, njësimi reciprok i diplomave, kalendari i përbashkët kulturor dhe bashkëpunimi në fushën e trashëgimisë kulturore, të bujqësisë e të tjera. Po ashtu jemi duke punuar për realizimin e gjitha marrëveshjeve të nënshkruara në të kaluar. Nga 127 prej tyre, janë zbatuar pa probleme vetëm 75 ose 59%, që është shumë pak krahasuar me 93% të realizimit të marrëveshjeve të nënshkruara para vetëm 6 muajsh. Të gjitha marrëveshjet që do të miratohen sot kanë për synim lehtësimin e mëtejshëm të jetës së qytetarëve, afrimin dhe rritjen e kompetencës njohëse dhe praktike të tyre së qytetarë,
duke ndërtuar në radhë të parë infrastrukturën e përbashkët për arritjen e atyre synimeve, qoftë asaj fizike, qoftë asaj administrative. Kompetenca njohëse e qytetarit rritet kur rregullat parafrohen deri në njësim dhe kur krijohen trupat përbashkët administrativ në fushat përkatëse. Në këtë drejtim po përmend vetëm marrëveshjen për pranimin e studentëve në institucionet e arsimit të lartë me të njëjtat procedura pavarësisht se në të cilën anë kufirit ata ndodhin. Ose dhe atë për ngritjen e grupeve të përbashkët punës për studimin, vlerësimin dhe hartimin e projekt marrëveshjes për bashkimin doganor, studimin e fizibilitetit dhe projekti DES për lidhjen hekurudhore Durrës-Prishtinë e të tjera. Është veti e këtyre mbledhjeve të flasin me gjuhën e rezultateve. Po ashtu është veti e këtyre mbledhjeve të nxjerrin në pah imagjinatën e sektorëve të veprimit. Prishmëritë tona janë reale. Proceset integruese e përbashkuese të parashikuara në këto marrëveshje janë tashmë të gatshme në praktikat më të mira botërore dhe veçanërisht atë. Ndërkohë na mbetet edhe përcaktimi i shpejtësive të zbatimit të tyre. Ne besojmë se 6 muaj më pas do të kemi rezultatet e arshme. Për fund, na duhet harmonizim e bashkëndim më i mirë i politikave dhe veprimeve mes dy vendeve tona, si në çështjet rajonale, po ashtu edhe të politikës jashtme. Është e vërtet që shqiptarët sot jetojnë më mirë se kurdoherë. Por krahasimi ynë vetëm me vetveten nuk është matësi më i mirë, sepse ne ishim populli më i shtypur e si rrjedhor edhe më i pazhvilluar në Evropë. Progresin tonë duhet ta matim duke krahasuar me të vendeve të zhvilluara, në të cilat edhe kanë ikur një pjesë e mirë e popullit tonë. Pra na duhet një krahasim mes asaj çka aktualisht po bëjmë dhe çka potencialisht mund të arrijmë. E këtu kam përshtypjen që kemi një ocean të tërë të mundësive të pashfrytëzuara. Nga kjo pikpamje, besoj se duhet të gjykohen edhe marrëdhëniet mes dy shteteve të kombit tonë dhe rolit që kemi secili nga ne. Nga mundësia historike që na është dhënë për të shërbyer në një kohë të shanseve shumë të mëdha. E s'ka dyshim se kjo mundësi historike që na është dhënë do të jetë edhe gjykim i historisë për ne. Por shpresojmë e besojmë për të mirë e për të mbarë.